fillore modat serioze në Klin, tani jeni në paralelën ndarë në Zagjo. Kemi marrë ankesa saj përket kësaj shkolle që mungojnë 2 arsimtar, një i gjeografisë edhe i gjuhës shqipe. Ku është problemi? Pse ka mungesë të arsimtarëve? Mas pari, është pensionu një arsimtar e gjuhës shqipe dhe një punëtor që ka punu këtu është transferu në shkollën e Am dhe më nere kemë bo zëvendësimit dhe detyria arsimit me një simulonse që është master i gjuhës shqipe dhe për gjuhës shqipe është lajmi ju e vërtet, ndërsa për gjeografi arbenit barektore, master i gjuhës shqipe, ndërsa një simulans i shkollës së Grabanicës që e plotson normën të na me 7 orë gjeografi, pa prit mësë është smur dhe ka marrë pushim mjekësor, Komisioni Mjekësor ja ka leju pushimin dhe ne me njerë kemi informu drejtorin e arsimit dhe ajo ka shpall 2 herë konkurs. Njerë është pranu një kandidat dhe ka refuzu më ardhë. është pranu një shkollë tjetër pak ma mirë, se këtu është e përkashme. Pastaj është shpall prapë dhe nuk ka apliku kërkush. Ndërsa orët 7 orë gjeografi jem nga mban nga profesori fizikës, që është këtu Bekim Sinoni, që është një përgjes i kësaj paralelit të ndamë. Prandaj, orët janë të mbulu, është vërtet që po, mungon profesori që është smut. Profesori gjeografisë është sëmur me shëndet, do të thëtë, mu duhet më intereson edhe vetë se nga fëmijët e shkollës mora vesh janë 2 shkolla në